بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. جثة فلندريم تتقبل الله تمادروار يشتبت ميدين يضم يريتور فرسيني لغدروار ضياء ضروار. Përshëndetje dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe gjithë ata që me mirësi dhe sinqeritet pasojnë në rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falenderojmë për gjithë të mirat me të cilat na ka begatuar. Atij i takon lavdi, se është Zoti i gjithësisë, mbi të gjitha që na ka udhëzuar në rrugën e tij, na ka bërë pasues të sunetit të dërguarit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Sonte vazhdojmë të shoqërohemi me të njëjtën temë që e kemi filluar ose që e kemi trajtuar javëve të kaluara, ndërsa shoqërimi i radhës është në nën temën ndikimi i Kuranit në njohjen e zanafillës dhe jetës njerëzore, e që prapë pastaj këtë nën temë do të detyrohemi për shkak të gjerësisë dhe për shkak të rëndësisë të trajtojmë inshallah në dy takime. Të e pas parasysh se Kurani ka zbrit që njeriu të udhëzohet me te, që do më thotë ka zbrit për të komuniku me njeriu, për t'ju drejtu njeriut dhe për të ndiku që të ngritet një lidhje e mirëfillt mes njeriu të dhe Zotit, mes robit edhe Allahut fuqiplot. Atëherë s'ka dyshim se këtë krijesë, këtë qenje i jo të parëndësishme gjithësësi, që është njeriu, Kurani e trajton, edhe e prezanton, edhe e përkufizon, Kurani flet për te, Kurani ashtu si kur i drejtohet ati në një farë mënyrë edhe e dëshifron njeriu të e pas parasysh se është qenje bukur komplekse, qenje e cila, qenje tek e cila takohen dy ekstremet, ose puqen dy polarizimet. Njeriu din me konë shumë i mirë, po din me konë edhe shumë i keqë. Njeriu në esencë mundet me qenë shumë i pavlerë, po njëkohësisht din me qenë edhe shumë arrogant. Dhe Allah i madhruar gjithmonë ja kujton njeriu të vetë vetën, ja kujton njeriu se kush është njeriu në mënyrë që t'ja di hallin vetit edhe ta kuptoj se ekzistencës së njeriu, pra ekzistencës tonë, i ka parapri mos ekzistenca. Hel e ta ale lë insani hinu minë të dehri, lëm je kun shej e më dhkura, a e din njeriu se ka pas një kohë në cilën njeriu nuk ka ekzistua, ma dje asë si gjësend që përmendet. Do thë një që s'ka pas ekzistencë reale, po s'ka pas asë ekzistencë se ka përmend kërkosh. Allahu është ai i cili e krijoj atë prej hiqit, edhe e boni diçka, i adhani rol, i adhani detyr, andaj nëse njeriu i përmbahet atij roli dhe asaj detyre, s'ka dyshim se do të arrij vlerën maksimale që mundet me arrit. Nëse i shmanget, rolit esencial për çka ekziston, edhe nëse i shmanget asaj linjes në të cilën do të me hec, atëherë s'ka dyshim se është e pa shmangshme që njeriu të me i humbe dhe me i degradu vlera. Sido që tjetë, Allah i madhruar kur fletë për njeriun, na e kujton edhe na e mëson se ani pse na ka parapri mos ekzistenca, po çdo ekzistencë ose çdo krijim e ka fillimin e vet, e fillimi i ekzistencës njerëzore lidhet me një personazh i cili në Kur'anin famëll është shumë prezent. Fjala është për Ademin alayhi salatu wasalam, njeriu i parë të cilin Allahu i madhruar e krijoi vet. E krijoi vet, do të them drejt për drejt, Allahu u mor me krijimin, me formësimin, madje edhe me
frymëzimin e shpirtit në te. Dhe për këtë arsye është mirë që kësaj teme pra ti paraprim ose këtë temë ta fillojmë me krijimin e Ademit alayhi salatu vesselam dhe etapat e krijimit të tij. Ademi alayhi salam është prezant në Kur'an. Do të thotë flet Allahu për te bukur shumë. Në shumë sure, gati të gjitha suret e gjata, e kemi në surën El-Bekara, e kemi në surën El-Imran, e Mahvon, dhe më thonë e hasim Ademin alayhi salatu vesselam. Dhe Allahu të regon për rolin e ti, u idhë kale rabbuke lil melaiketi, inni gja'ilun fil ardi khalife, edhe kujto, kur Allahu u tha melaqeve, unë do të krijoj në tokë, do të bëjnë tokë një krijes e cila duhet të qeveris me tokën në emër timin, ose me udhëzimin tim. Se me qenë khalife, në kuptimin përmbajtësor të fjalës, dhe në thotë me e zonë vendin e dikujt, po jo në kuptimin e zonjes së vendit, por në kuptimin e të vepruarit me autorizimin e tij. Dhe në këtë rast njeriu pra, është kriju që me autorizimin e Allahut fuqiplot ta menaxhoj dunjan, ta menaxhoj tokën, po shpresoj që për këtë do të flasim inshallah më vonë. Allahu nuk kalon pa e përmend edhe faktin ose faktet se qysh e ka kriju njeriu. Nga njerë neve na intereson qysh ka mundësi na si krijesa çështë qysh jemi, qysh ka mundësi i pari i jonë me u maru. Se na theme njeriu lind, njeriu nuk mundet me e maru askosh. Është shumë e vërtetë që njeriu sado që ka avancuar në aspektin shkencore, teknologjike të ngjashme, ka arritë me prodhu lloj-lloj aparate, lloj-lloj makinerie, lloj-lloj pajisjesh, mirë po njeriu s'ka mujt me e maru. Po krijuesi i njeriu të ka maru njeriu. Allahu i madhruar për me e tregu fuqin e vetë, edhe mundësin e vetë, e ka kriju njeriun në etapa të cilat Allahu edhe i përmend. Po i përmendit i sa ajete vetëm sa për të dhënë shembol, do më thonë se qysh trajtohet kjo temë. Thotë Allahu i madhruar, Elledhi ahsene kulle shejin khalqahu wa bada e khalqal insani min tin. Allahu është aji i cili çdo gjë që krijoi e krijoi bukur. Do thonë, çdo gjë që Allahu ka kriju bukur edhe me përsosmëri. Pra, krijesa nuk mundet me qenë e përsosën në kuptim në vetë vete. Njeri ju s'mundet me koni përsosën, me gjithate ka të meta, ka mangësi, ka kufizime. Me gjithate si krijes, dhe më thonë, si kriatur është e përsosën. Allahu e ka maru përsosën edhe s'mundet dikush me bot diqka as prafërsisht të ngjashme, se lemo me i konkuru asaj që Allahu ka kriju. U beda e khalqa l'insani min tin, ndërsa Allahu e filloj krijimin e njeriut min tin, prej balte. Në tjetër ajet, Allahu i madhruar thot, u lekad khalqa l'insani min salsalin, min hame im mesnun, e kemi krijuar njeriun min salsal, salsal i thojnë baltës së teron, min hame im mesnun, i thojnë baltës së zezë. Në thonë një loj kombinimi që Allahu i madhruar e ka bo për të kriju njerion. Në tjetër ajet, tjetër vendë, në Kur'an, Allahu i madhruar thot, inë mëthële Isa inda Allahi ke mëthële Adem, khalqahu min turabin, thumë kale lehu kun fejekun, shembulli i Isait është sigur se shembulli i Ademit, e krijoi Ademin prej dhejot, pastaj i tha bono e a i u bo. Edhe, dhe më thonë, të Ademi a.s. edhe të Isa a.s. kemi krijim që procedurat deri në një farë mënyre, deri në një farë mase i kuptojmë, po kemi edhe ndërhyrje të drejt për drejt hyjnore për të ba a i ashtu si ashtë. Dhe më thonë, edhe të Ademi, edhe të Isa a.s. Dhe faza përfundimtare se, dhe më thonë, njeri u ka kalune për etapa, faza përfundimtare është që Allahu t'ja frimzoj edhe t'ja japë shpirtin njeriut, thëtë Allahu i madhruar, u idhë kale rabbuke lil melaiketi, inni khaliqun beshara min tin, dhe krijo kur Allahu u tha melaqeve, unë gjithsesi do t'a krijoj një njeri prej balte, fe idha se uej tuhu, wa nefakhtu fihi mir ruhi,
فقعوا له ساجدين dhe kun Kur'an të kemë përfunduar krijimin e ti edhe t'ja kemë thry ati shpirtin prej vetës ju binin sejde për te dhe hasim se etapat e krijimit të Ademit a.s. pra janë dheo pastaj balta e terun pastaj formësimi që ka orë në disa hadithe që Allah i madhruar formën njeriu t'ja ka dhënë me dorën e vetë dhe më thonë ashtë marë drejt për drejt nuk i ka angazhu me laqët se ka gjana cilat ka ndodhë në dunja që Allah i madhruar e ka autorizu në një krijes të vetën për me ndodhë. Ka gjana cilat Allahu i ka bo vetëm me urdhën, kun feje kun. Ka thonë bo në edhe ato e mbo. Edhe ka gjana me cilat është marë drejt për drejt vetë, sikur se është krijimi i njeriut, e kjo nuk është se Allahu s'ka mujt edhe njeriut me i thonë bo në e aj me u bo. Se Allahu thotë innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Puna e Zotit nuk ka ndryshe veç se kur don një gjallë me u bë, i thot bano edhe ajo bëhet. Do thon asnjë gjë s'mund ta imagjinojmë e që nuk mundet Allahu që shtu me e bë. Me i thon bano edhe ajo me u bë. Po ku është tash e veçanta që Allahu e krijoi njeriu me dorën e vet? E veçanta është nderi, respekti, privilegji që ka përjetu krijesa njeri nga se Allahu e ka kriju dhe e ka formësu atë me dorën e vetë edhe për këtë arsye njeri është shumë i veçantë si krijesë edhe shumë i ngritur në mesin e të gjitha krijesave dhe vazhdon kështu me mbet deri sa të mos vendos njeriu që më ja humb vetës vlerën. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, e kemi kriju njeriu në përbamjen edhe në formën më të bukur thumë më radedenahu esfele safilin e pasta e kemi këthy atë në pozitën matë ullët. Pra Allahu e ngrit njerion, e ka ngrit me krijem, e ka ngrit me pozitën që ja ka dhonë, e ka ngrit me detyrat edhe rolin që ja ka dhonë, por njerion pasta e ka ullë vetën me shmangjen që i ka borë rrugës a Allahu të fuqiplot edhe është bo esfele safilin. Ile ledhina amenu gjithësësi, përveç atyne cilët besojnë. Pra vetëm ata cilët besojnë edhe bojnë punë të mira, kanë betë në atë pozitën e lartë në atë autoritetin original të cilin Allahu i madhruar e ka zgjedh për njeriu. Nuk është pa kuptim edhe nuk është pa mesazh edhe pa porosi edhe fakti që të pjesa organike ose të pjesa fizike e njeriu Allahu ka përdor materie. E ka përdor mu materien e tokës në cilën njeriu ka me jetu, me cilën njeriu ka me bashkë jetu, në mënyrë që njeriu ta ketë të let, të ambientohet në tokë, edhe të mishnohet me jetën e kësaj bote, të kësaj toke. Po gjithashtu nuk është pa mesazh edhe fakti se Allahu i madhruar shpirtin, e frymëzoj prej vetës së vetë, shpirtin e njeriu. Do më thonë njeriu, me gjithatë do të mbetej një copë balte, ose një turm balte, ose dheo, sikur të mos ishte shpirti. Ashtu sikur se mbetet një copë kufom, kur nuk e ka shpirtin. Ndërsa shpirti, cilin e ka të frymë prej Allahut fuqiplot, e bën njeriu të veçantë. Dhe respekti që Allah i madhruar ka të regu ose ka kërku prej melaqeve që ta të regojnë për njerion. Te idha se uajtu hua në faktu fihim i rohi, kur ta kem përfunduar krijimin e ti edhe t'ja kem dhonë shpirtin, faqa'u lehu sajidin, bini për te në sejde. Bini për te në sejde, Allah për ju urdhën melaqet, jo me e bo sejde në dal nga dal për njerion, po që të bin me nëzitim, me nguti, edhe kjo gjithësësi e ka një mesaj jashtë zakonisht do me thanës, për shkak se të regon për vlerën e njeriut, deri në atë masë, deri në atë nivel, sa që i ka shti, edhe i ka urdhnu, edhe ka kërku prej kujt tjetër, pos prej krijesave të pagabushme, si kur se janë melaqet, prej krijesave të përsosuna, prej krijesave që janë shumë respektuese ndaj Allahut fuqiplot, edhe që shumë e madhërojnë Allahun, edhe shumë të pastërta, e që tyni ju ka kërku që të binë edhe të përullën në sejzde, në shenë respekti edhe nderimi për krijesën njëri. Edhe me kretë këto, kur Allah i madhrua në i tregon këto gjana, në i tregon këto detaje, detyrimisht na duhet të kuptojmë se
sa na don Allahu, sa Allahu e don njerion, sa Allahu e qmon njerion, sa Allahu ose çka Allahu ka kriju për njerion. Edhe nuk gabojmë nëse konsiderojmë se Allahu e ka bon njerion e piqendrën e gjitha saj që ka kriju, duke qenë se gati krejt ajo çka ekziston, gati krejt ajo çka ekziston ashtu në shërbim të njerijot. Toka, edhe çka ka rreth, qielli, dielli, hëna, e kështu me radhë, yjet. Këtë janë në shërbim të njerijot. Pse se diellin, Allahu atë krijes madhështore e ka bo për me ndriqu ditën edhe mja bo ditën të mundshme njerijot me gjallnu. Hanën e ka bo për të kundërtën. Mja bo të mundshme njerijot me e logarit kohën, me e logarit mujt, fillimin edhe përfundimin e tyne. Yjet, që janë gjithashtu krijesa shumë madhështore, me cilat Allahu e ka zbukuru qiellin, i ka bo që njeriu të orientohet si mbas tyne. Pastaj nëse zbresim tokë, veç brenda tokës, vetë tokën edhe dhejën e saj, pastaj lumejt e detnat e kështu me radhë, pastaj botën bimore e shtazore, krejtë Allahu i ka vu në shërbim të njeriu. Dhe jo vetëm kaq, por edhe atë krijesën shumë madhështore dhe shumë të pastër që është melaçja. Do thonë melaçet komplet i ka vu në shërbim të njeriu edhe t'i bojnë hizmet njeriu. Andaj kjo është një diçka jashtëzakonisht madhështore që njeriu e bën që të ndihet vërtet i nderuar. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihat. Përveç atyre të cilët besojnë dhe bojnë vepra të mira. Do të thonë ata që besojnë dhe bojnë vepra të mira nuk e humbin këtë privilegj. Njeriu tjetër, pjesa tjetër e qenjes njeriu, realisht sprovohet me arrogancë, ja kthen shpinën udhëzimit të Allahut fuqiplot, refuzon me qenë i lidhëm ashtu si duhet me Zotin fuqiplot, edhe në këtë rast e humb këtë nderë, e humb këtë privilegj, edhe mbetet esfelesa filin në pozicionin më të ultë edhe më të pavolitshëm. Kur flitet për krijimin e njerëzit prej dhëut, dietart, edhe pse Kurani këtë gjë ka përmend para afro 15 shekujsh, dietart kanë bërë lumtime të ndryshme edhe kanë ardhur në përfundim se elementet që e përbajnë qenjen njeri në mas të madhe përputhen me shumicën e elementeve që përbohet dhejo i tokës. Ma tje, kanë shku aq fell disa djetarë, egzistojnë disa studime që shkenstarë është fjala, egzistojnë disa studime cilat të regojnë edhe prej qfar balte moçalore me cilën mas te përmi përputhet ose në gjason krijesa njeri që për mu nuk është interesant. Madje nuk është asë që kërkohet e pritet që unë me fillu me spjegu gjonat tila për arsye se nuk është fusha jam e interesimin. Krimi i njeriut pas Ademit a.s. Se me gjithate, folëm për krimin e njeriut të parë, por realisht njeriut është kriju dyherë. Ose ma mirë me thonë njeriut është kriju në dy forma. Njeriut i parë është kriju qysh thamë, Ademi a.s. në mënyrë të mrekullueshme, nga se ka pas edhe formësim, edhe tjetërsim, edhe frymje të shpirtit, edhe kështu me radhë, ndërsa pasardhësit e Ademit a.s. janë kriju, ndryshe prej asaj që është kriju Ademi a.s. Gjithsesi, Allah i madhruar u akujton njerëzve duke u thoni, të kura bekumun ledhi khalakakum min nefsim wahide. O ju njerëz, kini frikë Allahun edhe respektoni Allahun i cili u ka kriju juve prej një individi, prej një personi të vetëm. Wa khalaqa minha zawjaha. Edhe prej ti e ka kriju palën e ti. Dhe më thonë, njëriju, kër është kriju Ademi a.s. nuk e ka ditë qysh ka me rjedhë jeta. Ma dje edhe me laqeve Allahu kër u ka të regu, nuk e ka ditë qysh ka me u zhvillu ky lloj, kjo krijes e re, po Allahu e ka ditë që për me u shumu, duhet me u bo qift. Mashkulli edhe femra. Mashkullin e krijoj për i dhejot, femrën Allahu e krijoj në njërë të mrekullueshme për i brinjës së mashkullit, dhe nuk i ipën detaje konkrete, ndoshta kjo në mas të madhe i referohet asaj kun feje kun, që Allahu ka dhonë urdhën që të bëhet edhe është bëhet, e në masane prej këtyn e dyve kanë fillu me lindë njerëzit natyrshëm që e dim nësot qysh
qysh zhvillohet njerëzimi. Në bazë kësaj duhet të themi se domethënë njerëzit kanë lind ose zanafillën e kanë në katër forma kryesore. Forma e parë është Ademi a.s. që s'ka pas babë as nanë, por është kriju prej dheu drejt për drejt. Forma e dytë është Hawa, bashkëshorti i Ademit a.s. që në një farë mënyrë as kjo s'ka pas as babë as nanë, po mundëm një lloj atësie mja përshkrua Ademit a.s. nga se prej një pjesë të trupit ti është kriju kjo. E kemi një rast, këto janë veç raste, nuk janë fenomene, nuk janë dukuri. E kemi edhe një rast, njeriu i cili është kriju ka lind prej nanës, por pa babë, që është Isaja a.s. edhe i kemi krejt njerëzit tjerë, që lindin prej nanës edhe prej babës realisht. Etapat e krijimit të njerëzimit, pra të njerëzimit tash, të shumimit të njerëzimit, janë, duhet me ekzistu një mashkull edhe një femër. Duhet me ekzistu ata. Pastaj ata, kur të ekzistojnë, ata duhet me u bashku, me u lidhë. Realisht mundet me ndodhë çfarë do lidhje, me cilit do mashkull, me cilin do femën, është e mundshme me u lind individi i ri, me lind foshnja njeri. Mirë po, masa e madhe e lindjeve dhe e shumimit njerëzimit është kur mashkull dhe femra lidhen në atë që quhet kuror. Do më thonë lidhen në lidhje legjitime, të lejume, të ndershme, edhe pastaj shumë natyrshëm lindin fëmijët. Por, mashkulli dhe femra duhet të takohen, duhet të kontaktojnë, duhet të shkëmbejnë një materje të mbrendshme që e kanë të dytë, edhe kur ajo materje kombinohet, fara e mashkullit me farën e femrës në trupin e femrës, atëherë mundësia është që me ungjizë një organizëm i ri, të cilin organizëm Allahu i madhruar e ka quajtur e nutfe. Do më thonë, bashkëngjizja e ujit të mashkullit edhe ujit të femrës. Pastaj e nutfe rrin një kohë caktuar ashtu në atë vend, në mitrën e femrës, e Allahu pastaj e bën atë alaka, një form tjetër e merë, quhet alaka si një lloj gjaku i ngjizur, gjak i trashun, e cila e ka marrë emrin edhe prej asaj se qëndron varun në mitrën e femrës, pastaj fillon me e marrë formën e mishit dhe quhet mudga. Mudga i thojnë kafshatës së përtypur nga se e merë formën e një copet mishit të përtypur. Pastaj krijohen eshtrat, pastaj vishen eshtrat me mishë dhe vazhdo njeriu, apo ajo krijesa e re vazhdo me e marrë formën me etapa edhe kohë pas kohë, deri në kohën kur ti jipet edhe këtij shpirti në mënyrë të mrekullueshme. Do të thonë po e vrejm se ajo ana materiale edhe fizike e njeriu, krijimi në një farë mënyre i nënshtrohet deri diku eksperimentit edhe prekjes, hulumtimit e kështu me radhë. Mirë po, shpirti realisht nuk i nënshtrohet eksperimentit. Shpirti si krijesë e Allahut fuqiplot, si ekzistencë. Por edhe depërtimi i shpirtit të njeriu, ashtu sikur edhe dalja e tij prej njeriu, gjithashtu nuk i nënshtrohet eksperimentit, edhe nuk është i prekshëm. Për këtë arsye, Allahu i madhruar na tregon se njeriu nganjëherë kur posaçërisht kur t'i vjen koha për me i dalë shpirti, feleula idha balagatil khulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kur ti vi shpirti me dalë të fyti njëriut, e ju të gjithë jini për rreth aty edhe e shikoni, po na jemi ma afer se ju, e ju nuk na shihni. Edhe e vrejmë, dhe më thonë shpesherë, do shta njëriut vdes duke qenë në mesin e njerëzve, por ata nuk e vrejmë. Nuk e vrejmë. Ose spako edhe nëse vrejmë se vdic, nuk janë gjendje kur me e morvesh e qysh vdic. Ka i dulë shpirti. Ka i dulë shpirti. Dhe më thonë pëse se shpirti është një diçka shumë e veçantë, një diçka që ka ardhur në mënyrë shumë ekskluzive prej Allahut fuqiplot, edhe si të kthillë duhet ta trajtojmë, edhe kur s'kena me mujt me i marr vesh të gjitha sekretet e shpirtit. Megjithatë, edhe kësaj krijese të re, pra e cila është në formim edhe në formësim e sipër, i fryhet shpirti në një moment caktuar, edhe këto jashtëzakonisht bukur e përmend Allahu i madhruar në surën El Hajj, e përmend në surën El Mu'minun,
ato etapat e krijimit të njeriut, që pastaj njeriu e ka zhvillu këtë dije në bazë të hulumtimeve të eksperimenteve, e ka shëndru në shkencë, edhe merret vazhdimisht me hulumtimin edhe me arritjen të rezultatet e reja dhe të zbulimet e reja, e që une me qëllimi i kom lon ajetet për arsye se trajtimi i tyne për një mend kërkon dije që në rastin konkret mua më mungon. E kom fjallën jo munges të dijes për Kur'anin, po munges të dijes për shkencën e embriologjisë, apo embrionologjisë. Embriologjisë, ha? Qashtu diqysh. Ashtë interesant përshkrimi që i ka bo pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e krijimit të njeriut e kjo këtot me gjithatet do t'a përmendje. Thot Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Krijimi i ndonjonit prej juve ose i cilit do prej juve në barkun e nanës së vet përmbledhet 40 ditë në gjendje të asaj që thash nutfe. Në momentin që mbarsohet ose ngjizet, jet 40 ditë në një gjendje që quhet nutfe. Bashkëdyzimi në mes ujit të mashkullit edhe ujit të femrës. Pas kësaj vje periuda e dytë, të thume e kunu, ale ka të mithle dhalik, pas taj bohet të gjaki ngjizur, aqë, po aqë, do thënë 40 ditë tjera. Thume e kunu mudgaten, mithle dhalik, e pas taj bohet aje copa e mishit, sikur me kanë copa e mishit për typon, po aqë, do thënë 40 ditë plus 40 plus 40 u banan 120 ditë. 120 ditë janë 4 muaj. Do thënë 3 etapa ka 40 ditë, na japin 4 muaj. Kur të është, dhe më thonë, kur të plëtsohën këto 120 ditë, Allah i madhruar, si mbas këti përshkrimi që i ka bo pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e dërgan një melek, thume jurë se lo i lehi melek. Allahu e dërgan një melek, feje në fohu fihi rruah. Aj meleko e fryn shpirtin të qajë kryes ere. Thamë, shpirti mbetet i pa zbulum për neve, mbetet mister me gjitha te. Jes elune ka anë rruhi, kulli rruhu min emri rabbi, o ma utitum min el ilmi illa kalila. Të pyësin ty për shpirtin, thuj shpirti është qashtje specifike, ose e veçantë që Zoti e kalon për vete, a e dinë që është, o ma utitum min el ilmi illa kalila, ndërse juve u është të dhonë dituri fare pak për te. Kjo është shpirti. Edhe ardhja e melekut, edhe mënyra e frymjes shpirtit, është e njëjta gjë, për arsye se edhe për melekun neve na është dhënë fare pak njohuri, edhe pse Allahu i përmend bajegi shumë, i përmend funksionet e tyre, i përmend punët e tyre, i përmend gjëra interesante, por megjithatë, neve na mbetet me besu për melekët, për ekzistencën e tyre, për punët e tyre, me besu mbas asaj që na ka mësuar Allahu me shpallje, qoftë me ajetet e Kuranit, ose me hadithet për pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Por, që ta shohim një melek, ose ta paramendojmë atë, ose ti marim vesh derin detaje punët e ti, absolutisht mbetet e pa mundun edhe e pa kapshme për neve. E njëta gjohë pastaj edhe që ky melek me qitë shpirt qka bojnë, edhe qysh e frynë qatë shpirt mbrenda në foshnje, duke qenë ajnë në barkun e nanës, edhe kjo prapë mbetet për neve e pa mbetet për neve e pa kapshme. Por, ajo që është interesant, është vazhdimi i hadithit që e përshkruan pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot në këtë rast, pra kur vjen meleku mas 120 ditëve edhe ja fryn shpirtin qasaj krijese të re, thot wa yu'maru fihi bi arba'i kalimat, edhe në atë moment caktohen katër gjana, yuktabu rizquhu wa ameluhu, wa ejeluhu, wa shakijun e mseid. Në atë moment, pra kër i fryhet shpirti, i shkruhet rizku, që kjo njeri, qka ka me pas, edhe qka ka me shfrytzu, edhe qka ka me shpenzu. Pastaj, i shkruhet puna, qka ka me vepru. Ejeluhu, i shkruhet jetë gjatësia. Ejeli është afati i fundit, ejeli do me thonë afatë. A fati i fundit, sa ka me jetu në këtë dunja, u e shëkijun e mseid, edhe aty në atë moment shkruhet
që ky njeri a ka me qenë fatlum, a ka me qenë i pafat. Edhe këto ndoshta, dikuj mund më një thonë, po s'ka problem, jënë punë të Zotit edhe qëka ka, do më thonë punë të Zotit, krejt jënë të mrekulushme, pse këto katër zona me konë të veçantë edhe interesante për neve. Unë e kësha thonë se duhet me nëzirë një mesaj, një porosi, e cila do të duhi me pas kuptimin kështo. Allah i madhruar i cili e kryon njerion. Se cili njeri kryohet në momentin, se cili njeri kryohet në momentin e parapam prej Allah të fuqipjot. Kërkosh prej neve, tonë e kemi një datë lindjes, po kërkosh prej neve nuk ka lindë as para kohë, as mas kohë. Madje edhe ata që thojnë kanë lindë në mujnë e 6, ose të 7, ose të 8, të 7 zanis, edhe i s'ka lindë para kohë. Pse se e ka pas të caktume që atëherë me lindë. Në thonë nuk ka lindë para kalim njeriu atëherë kur Allahu ka dashë që këtë lindë. Allahu është kriju e si i këti njeriu dhe Allahu nuk e ka kriju këtë njeri, edhe me elan, me thonë, hajtë jeto ti e të këshyre unë e ma vonë vendosi për ty sa kime jetu. Ma vonë unë vendosi për ty qka kime hangë, qka kime punu, a kime qenë kështu, a kime qenë ashtu. Jo, hala pa e pa aji. Jetën pa e pa të dunjan, në momentin që gjallërohet, se kur t'i fryët shpirtja i bëhet i gjallë, në atë momenta e ka të caktume edhe vdekje. Por në mes këtyne dyjave, prej momentit të gjallërimit, e edhe të lindjes, e deri në momentin e vdekjes prap e ka të caktume, prap e ka të caktume, qka ka me hangër, qka ka me punuaj, qysh ka me u boj mira, i keqa, fatlloma, i pafata, kështu me radhë. Mos të më thëtë dikush, as mos t'i shkon me nje kërkuj me thonë, e po, pse pra na po lodhë me po punoj, mas i paskim të caktume. O vla, për me e kuptu, e kom përmend për një 2-3 jave, a 4 jave, kaderin e Allah dhe fuqiplot. Kaderin, me gjitha te e ka një sekret, cilin s'kina me mujtë në kur njetë me e kuptu, as kur njetë me e zbërthy, mirë për me e kuptu, ma let i kanë thonë njëherë pejgamberit sallallari e sallam, i kanë thonë mas i kritë punë të ko kanë caktume. Njëri, kur po lindë, ka halo para se me lindë, e pas ka të shkru me a ka me shku në gjennet, a në gjennet. Pse mu lodhë na me shku në gjami, nëse i kemi të shkru me shku në gjennet. Ose, pse mu lodhë me shku në gjami, nëse i kemi të shkru me shku në gjennet. Edhe sahabët kanë bëtë si pytje, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka thonë, e ka dhënë një përgjigje jashtë zakonisht interesante. Kisha pas qef me e majtë mendë të tonë, sa herë të shkon mendja me thonë, pse me punu mas e kemi rizkën të caktum, që pse? Ka thonë, i amelu fe kullun mujesserun lima khulikale. Dhe prani edhe punoni, se Allahu çdo njërit ka mi alecu që ate për çka e ka kriju. Ate që e ka kriju për gjennet, ka mi alecu pun të gjennetlive. Ate që e ka kriju për gjennem, ka mi a lehtësu punë të gjehnemlive. Ate që e ka kriju për me koni pasën, ka mi a lehtësu punë që e qojnë deri të pasunia. Ato që e ka kriju për me koni i varfën, ka mi a lehtësu rëthanat edhe i ka mi ra ka ishtegu, ka ishtegu i varfnis. Si kuraj e keni një atë rëfimin, Allah alema ka ndodhë, as ka ndodhë, po është interesant. I shkon një fukara, edhe gjithmonë ka leke një rrugë të shku në punë, të u këthy, edhe ka leke një për një vigë, ose një për një urë, e një ditë njënit i dhime, të thëtë tjallon një strajtës me pare, një qesi me pare, ka qaj ura, ka e cila skoqare pa kalu. E kjo i shkreti, paramendo, kër Allah dikujt i ashkruun me konë fukara të një jetën, thëtë, para se me mërri atyë, thëtë mërën, të një jetën pibi ka që kjo urë, e kom su për menshë, sot du mirame në sym shelë. E dhe kalon aty me sym shelë, pse se e ka pas të lecu me punën e varfrisë. Apo e kuptoni që ka pëtu me thonë dhe në vlazën, Allah i madhruar me gjitha te, është kujdesa dhe kujdeset në vazhdimësi për krijesat e veta. Edhe nuk e kalon njeriun pa për kujdesje, e jahsebul insanu, e ju të rakesuda, a mos me ndon njeriu, a mos logarit njeriu, se Allah ka me elon pa e regullu, pa e organizu, pa e urdhnu, pa e ndalu, pa e udhëzu, në asë një mënyrë jo. Pra, kjo është, nëse Allahu është kujdes për aspektin e mbjetesës sonë, fizike e materiale, qka kena me hongër, qka kena me pitë, qka kena me pasë, qka s'kena me pasë, sa kena me jetu, me cilat rezishe kena me u përbalë. Këtu e në të dituna dhe të paracaktume dhe të shkrume të ka Allahu fuqiplot. A më prap jeta për neve ka me rjedhë qështu një rjedhë natyrshme, që ndoshta shumica e gjonave për neve ka me konë rastësi, po pytja tash që na do të mja bo vetën, a thua ashtë kujdes Allah i madhruar për gjallërin tonë shpirtërore.
Nëse Allahu na e ka caktuar rizkun edhe kërkosh prej neve nuk del prej kësaj dunjaje, pa e shpenzu atë që e ka caktuar, pa e hangër atë që ka me hangër. Shtrohet pyetja, a thua na kalon Allahu pa na udhëzu? Përkundrazi, përkundrazi. Krahas faktit që Allahu në çat moment e ka shkru, o shakijun e mseid, njeriu a do të bëhet fatlum apo i pafat. Pra, krahas kësaj, Allahu ka dërgu pejgamber, ka dërgu libra, i kalon ata libra dhe ato mësime, i kalon të gjalla, originale, të freskta, i ka mundësu ekzistimin e tyne, edhe për neve sot, edhe për njerëzit tjerë, do më thonë nuk ka hjek dorë Allahu nga krijesat tjera, edhe është kujdes për ta, është kujdes për ta në vazhdimësi. Mlejoni, edhe shkurtimisht ta përfundoj edhe etapat e jetës njerëzore, se marrum me etapat e krijimit të njeriut, po me gjithate, krijimi është zanafila, e pastaj mbetet ajo pjesa e jetës. Allah i madhruar thotë në Kur'an, po i përmendin një tri ajete, e këto janë faktikisht përmbledhja e krejt asaj që ka do të me thonë në këtë temë, u në kirru fil arhami ma në shau ila e gjelim mësënma, edhe pastaj, pasi që ti këtë bo ato formësimet filestare, thot, në kirru fil arhami ma në shau ila e gjelim mësënma, pastaj thot e vendosim në mitra, në vendin ku zhvillohet embrioni edhe ku zhvillohet fëmija. Ma në shau, ati që ka dojmë na. Ma në shau, qëfar njeri ju ka mu bo, a ka me qenë mashkull, a ka me qenë femën, a ka me qenë maj mal, a ka me qenë maj vogël, a maj plot, a maj dopt, a kështu mera. Ile e gjelim musimma edhe aty ka me nejt me afat të caktum. Për që ta parës e përmenda, këllë ka lindë në mujnë e 7 ose në 8, ka lindë para kohë, jo, a i ka lindë në kohë, kur Allah i ka dhënë leje me lindë. Realisht, djetartë kanë thonë se nëse lindë prej mujtë gjashtë e andej fëmija, gjashtë ati ka me mbijetu, për arsye se përmendët një ajet që do të citojnë pak më vonë, o fisaluhu, o hamluhu, o fisaluhu, thelathu në shehra. Barra edhe gjithanja, bashkë bojnë 30 mujë, e kanë thonë duke qenë se në tjetër vend, është përmendë gjithanja 24 mujë, atër po del minimumi i barrës për me mbijetu fëmija, 6 mujë, e ma tepër, derin 9, gjithsesi. Dhe më thonë, ila e gjelin musemma, njeri ju dherin a fatë caktun, ka menet në barkën e nanas. Thume nuk rrigju kum tifla. E pasaj Allah dhe thotë, ju nëzjerim prej aty, për ju nëzjerim fosh një. Fmi, duke u rritë. Thume li të bluhu e shud dekum. E pasaj do të rritën edhe do të bojnë i të fortë. O min kum me ju të ëffa. Dikush për juve në ndërkohë vdes. Ose si fosh një. Ose vdes në barkun e nanës, ose tulin, ose fmi, ose iri, ose burë, kur të bëti fort. O minkum, po dikush nuk vdes, po mbjetan. Këtë këtyre etapave ju mbjetan, me ju rëndu ila erdhe lilë omor, vazhdan me jetu e vazhdan e vazhdan, dhe të këthejet prap në atë kohën e dobësis. Koha kur si vinë më kërkujtë. Dikej la jale me mbadi ilmin shejë, ashtu që edhe pse përpara ka ditë të zdinë kur gjoma. Në njerë njeri ju jetën gjatë, po tu jetu gjatë fillon me i harru gjonat. Fillon mos me pa, mos me ni, mos me pas aftësit e komunikimit edhe në një farë mënyre këthejet edhe njerë i pa ditën sikur se ka qenë në fillim. Allahu në tjetër vend, Kur'an thëtë Allahu khale ka kumë min dhafë, Allahu ju ka kriju të dabët. Thumë me gjale mi mbadi dhafin kuwa, e pas kësaj dopsie ju ka dhonë forcë. Thumë me gjale mi mbadi kuwetin dhafen wa shejbe, e pas kësaj force ju ka dhonë dopsie dhe pleqëri. E para ishte dopsi, po dopsi e këndshme, e mirë, se fëmijën tonë e dojnë. Edhe pse shumë lypi investim fëmija, po krejt e dojnë edhe kërkosh së pritën me i bo shërbim, dërsa kur dopsohet për zdyti, për shkak pleqënis, mandje fillon me u bo, pak maj pakantëshëm, pra jo sikur se fëmija. Jahluku ma jesha u ahu al alimu al qadir, Allahu kryon qëfar të doj, edhe e shti gjithdishëm dhe i plët fuqeshëm. Dhe ajeti i tret, o asajnë el insani bi walidehi ihsana, njeri ju në kimi porosit fuqeshëm që me prindrit e vetë të silët sa ma mirë, hamelet hu ummu hu kurhen, vë vadaat hu kurha, nona e ti e ka bartë me fështirësi, edhe e ka lindë me fështirësi.
do thonë dy vështirësi, edhe treta edhe mas lindjes që e përcjell nonën edhe e përcjell tonë jetën, sa të është nona, që ka e vlatë gjithmonë ato brengat edhe hjekat edhe kiametet i përjeton me fëmijët e vet. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra dhe bara edhe gjithanja, kur t'i bëjsh të dyja të bashkë, bëjnë 30 muaj. Pra, etapat e jetës njerëzore, individi, janë këto. Lindë si foshnje, ka nevoj me ushqy me gji, pastaj pavarsohet për gjinit, po prap mbetet fëmija dhe ka nevoj për kujdesin e shtumë, tu rritë, tu paksu nevoja e ti për kujdes, dheri sa të bëti i zoti i vetit. Kur të bëti i zoti i vetit, asa i thojnë belega e shud dëhu, është bo, e ka rritë kulminacionin e forcës edhe të mundësis. Mas kësaj, nëse Allah i jep ymër, shkan prap të ratë të poshtë, shkan, dhe më thonë, dobësimi edhe plesnia, edhe deri të vdekja, këtu duke nënvizu se vdekja mundet njerit me i ardhë parend, dhe më thonë që kjo është rendi për ato që Allah i jep ymër, a vdekja mundet me i ardhë parend në cilën do etap të jetës së ti. Kjo ishte ajo që, dhe më thonë, doja të thëja për këtë temë, për etapat e krijimit edhe të jetës njerëzore, ndërsa një javën e ardhshme vazhdojmë inshallah në këtë temë me diçka më konkrete për njeriu. Allah është shpërblet për momentin, nëse keni pyetje, urdhnoni. A keni për masjel dikush qatë letrën? A së përboni në e pyetje jo dhere sa të letzojmë pyetje, da? A nësit dhani. Allah është shpërblet. Cila është mënyra për t'i bërë rukje vetë vetës. Ata sahabët, kur kanë shku të aji që e ka kafshua krepi ose gjarpni, aji sahabiju veç ja ka kënu elhamin edhe i kafry, edhe e shëru me lejnë Allah të për që plotë. Vetës e ti i bënë rukje qështo. Mund është me kënu edhe me fry në shuplakat e durve tua, pastaj me e fshi krejt trupin, si kur e ka praktiku këte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para xhumit, ose mund është edhe t'u i kënu Kur'an edhe t'u i fry vetës, do më thonë, pandoni të lashe. Gjithashtu rukja mund bëhet edhe me lutje, duke e lutë Allahun fuqiplot që me t'a largu të keqen, smundjen, dhimbjen, qka të qoftë aja lutjet, posaçërisht me mujtë mi u përmbajt lutjeve të transmitume në mënyrë autentike nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sigurisht që kishte qenë më mirë. A lejohet lyerja e flokëve me ngjyrë të zezë për femrat, nëse nuk ka të bëj me maskim, po thjesht ndrym ngjyre e senë, ndoshta nuk ka problem. A del nga feja e cili vazhdimisht e shan Allahun në rast nervoze. Jo vazhdimisht, vetëm një herë me e shan Allahun, në çfarëdo situatë, del pej feje pa prek. Pse në disa ajete të Kuranit përkthehet në veten e parë shumës, për shembull, ne e krijuam, se ashtu ka thonë Allahu. Allahu ka folë për veten, në veten e parë, njejës, unë, ka folë për veten në veten e parë shumës ne, edhe ka folë për veten në veten e tretë, huë, ai. Po s'ka folë në veten e tretë në shumës, hum, ata, s'kur si ka thonë vetit ata. Po i ka thonë vetit unë, ne, ose ai, varsisht prej stilit edhe kontekstit që shka arë. Allah i shpërblet për momentin, subhanik Allah, më shumë, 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 më sh